natyrisht që dua t'ju falenderoj publikisht këtu për qasjen konstruktive të negocimit të kësaj marrëveshje mes grupit të deputetëve që kemi qenë kuadër të koalicionit për familje dhe Partisë Demokratike të Kosovës. Ne kemi diskutuar natyrisht çështjen e zhvillimit, situatën, energjinë, aspektin social dhe shoqërinë e familjen në përgjithësi, kështu që kemi arritur dakordim të plot në gjitha pikat dhe jemi dakorduar dhe zottuar për një angazhim të përbashkët në ngritjet me shenjës, në ruajtjen e familjes, të identitetit tonë, por edhe në fund të cilat e presin vendin tonë si asnjëherë më parë. Me kryetarin Hamza kemi pas bashkëpunime të vazhdueshme, andaj edhe si një figurë unifikuese dhe shumë profesionale, sidomos në çështjet ekonomike. Sot vendi ka jashtëzakonisht nevojë që ne të bashkojmë forcat dhe të bëjmë një rrugtim politik të dinjitetshëm ku vlerat cilat i kemi të përbashkëta të angazhojmë në punë të përbashkët dhe në mirëqenie. Edhe një herë dua të falenderoj edhe kryetarin Hamza, por edhe prej këtu gjitha subjektet politike të cilat kemi negociuar gjatë kësaj kohe, që kanë qenë shumë konstruktive, sidomos Lidhjen Demokratike të Kosovës, mirë po në këto zgjedhje neve kemi vendosur që bashkë rrugtojmë dhe të arrijmë marrëveshjen me Partinë Demokratike. Natyrisht njëra ndër arsyet është edhe pse sot kemi kandidat për kryeministër kryetarin e Partisë Demokratike Bedri Hamza, në një punë të dëshmuar, profesionalizëm dhe mbi të gjitha ku sot më shumë të ka nevojë shoqëria jonë një unifikim, largim gjuhës, turrëties, nxitjes, përçamjes dhe gjitha këto që po i shohim sot që është duke ndodhur në vendin tonë. Andaj shpresoj që ky bashkëpunim të jetë i suksesshëm, të jetë praktik dhe të jetë në dobi të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Neve shpesh kemi me UPO, kemi me angazhuar punë përbashkëta tash tutje, por që ky është vetëm një fillim i një punës i cili shpresojmë dhe besojmë që me angazhim të plotë do të jetë i suksesshëm edhe në zgjedhjet e 28 dhjetorit. Kështu që ju falenderoj gjithëve edhe si kryetar i Partisë Demokratike të Kosovës, por edhe gjithë njerëzit që janë angazhuar, që sot kemi këtu një marrëveshje bashkëpunimi, e cila ka veç për një qëllim përmirësimin e gjendjes qytetarëve, përmirësimin e vendit tonë, e Republikës tonë dhe zhvillimin cilën e pret e ardhmja sa më ndritur e këtij vendi për cilën edhe kanë luftuar dhe janë angazhuar gjenerat pas gjenerate, dhe nuk duhet të bëjmë që të stagnojnë në asnjë moment. Është obligimi së cilit prej nesh qoftë edhe si qytetar që të bëjmë vlerësimet e duhura, të rreshtohemi në kohën e duhur, në vendin e duhur, edhe të jemi bashkë me ata që besojnë dhe kanë vlera të përbashkëta në shoqërinë tonë të përbashkët. Këtu kemi një marrëveshje bashkëpunimi ku na është ofruar hapësira për mi pas kandidat tonë në listën e Partisë Demokratike të Kosovës dhe do të jetë një listë cilën është edhe përmbajtësore edhe vlerore, kështu që numri është i mjaftueshëm atë sa neve kemi kërkuar që do të jemi prezent edhe duke u pozicionuar në ato në vendin çfarë na kanë nderuar dhe na kanë respektuar si koalicion, kështu që janë çështje të cilat edhe shumë shpesh do të shihni natyrisht që edhe një përmirësim edhe për ju edhe për të gjitha mediat. Koalicioni për familjen, kuadër tonë ka pas 4 grupime politike, ne jemi grupi i deputetëve, cilët kemi qenë pjesë e atij koalicionit, sepse ka pas edhe grupacione tjera politike të cilat i morën. Ai grupim politik ka përfunduar me zgjedhjet e kaluara, edhe pastaj secili është angazhuar në rrugën e tij. Kështu që ne jemi grupi i deputetëve në kuadër të koalicionit për familje që sot kemi marrëveshje me Partinë Demokratike të Kosovës. Natyrisht të gjithë e dini qëndrimet tona rreth kodit civil, absolutisht që do të jetë qëndrimet nëta, kodi është shumë i rëndësishëm, kodi duhet me u kalu në mënyrën që të shërbejë qytetarëve dhe interesave dhe familjeve tona dhe do të angazhohemi, do të punojmë që ai të jetë i dobishëm për qytetarët dhe për vlerat. Absolutisht nuk kemi bë asnjë lloj ndryshim të qëndrimit, por që kemi rrugtimin e të angazhimit tonë në politik. Kurse sa i përket çështës tjetër, unë njoftova që ne në zgjedhjet e kaluara kemi qenë një koalicion i përbashkët mes 4 grupimeve politike, as zotëri Agani, as kushtitës ka qenë pjesë e listës edhe organizimit tonë politik. Ka qenë koalicion mes subjekteve, ne nuk kemi qenë subjekt formal, sepse vetëm sa patëm dalë prej një organizimi politik, ju ka qenë marrëveshje për pjesëmarrjen në zgjedhjet e caktuara, ku ka përfunduar edhe me çështjen e zgjedhjeve, për çka unë edhe i falenderoj dhe i uroj suksese kato që ata shkojnë edhe angazhohen politikisht.